Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues. Emisionin e 10 dhe të 11 të ciklit Buzëqeshje në vite, kemi menduar ta ndërtojmë me materialet më të mira të një cikli tjetër të suksesshëm të transmetuar nga televizioni shqiptar, E shtuna gazmore e një qyteti. Cikël ky i cili u transmetua për 7 javë rresht në ekranet e televizionit tonë dhe ku trupat më të mira të humorit sollën në skenë jo vetëm humorin, por edhe këngët, imitimet apo dhe intervistat me njerëzit më të njohur të këtyre qyteteve. Natyrisht që është e pamundur të transmetojmë të plota këto spektakle, por ne do të mundohemi që të sjellim atë atmosferë që ju e keni përcjellë pra gjatë këtyre spektakleve. Por le të ndjekim Emni mbiemri. Ku keni lindur, kur keni lindur dhe pse keni lindur? Paulin Preka. Lindur në Shkodër, lagja Arra Male, rruga Meli, numri 6. Datëlindjen nuk e tregoj me ditë se më pushkatoni. Tash pse kam lindur? Edhe nana, baba, diçka punë qefit unë. E lexuat aktakuzën, i pandehur? Si urdhëron, zotni kryetar. Si t'u duk? Bukur, bukur, ishte shkru me art. Po të pyes, e pranoni apo jo? Në hetusi, po. Këto ja. E ç'do të thuash, i pandehur, në hetusi, po? Mos don të thuash se mbi personin tuaj është ushtruar dhunë fizike? Jo, jo, jo. Se mos... Jo, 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 zotni I pandehur, që kini atë shëj në kokë. Unë, unë, zotni, unë kisha i polic ngrim këto. Po? Çlot e vendit, edhe shkopin e mua të lidhë. Unë i bishe me kry shkopin. Një, pa pas. Ka i herë edhe me shpinë i bishe, me shpinë. Hak qefit, more zotni kryetar. Punët tuaja, akuzoni, ngrihuni në këmbë. Akuzoni për fyerje të rëndë ndaj udhëheqësve të shtetit. Po që po qenë këtu udhëheqësi i shtetit me fotografinë e familjes time, Hën? Ç'lidhje ka? Lidhjen jua tregojmë ne. Të vijë dëshmitarja, Zyliha Miloti. O, aja Shkodrës. Mirëdita. Mirëdita. Betohuni, dëshmitare. E, betohem se do të them të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Krejt mirë, zbërthehuni. Që më falni, shpjegohuni, duhet të them. I pandehuri në fjalë. Më falni, po nuk është në fjalë, është në bankën e të akuzuarit. E, si urdhëroni. I pandehuri në bankën e të akuzuarit, në një ditë të bukur. Çfarë bukur me ka kanë të roshi e ditë? E, në një ditë të bukur me shi dhe bumullim. E kuptoj. Më vjen dyqan dhe kërkon fotografinë e tij dhe të familjes tij që kishin dalë në një dasëm. Tamam. Unë ia dhashë fotografinë, por faktikisht nuk e pranoi. Dhe përse nuk e pranuat juve, i pandehur? Po, po si ishte fotografia jonë, more zotni kryetar? Atëherë të më thoni se kujt na paska qenë kjo fotografi? Fotografia ishte një udhëheqësi të lartë shtetëror. Po kuptoj. Por këtij personit nuk i pëlqeu fytyra udhëheqësit të lartë oh. Dhe nuk e pranoi. E dini si më tha? Nuk e do, tha. Nuk e pranoj në asnjë mënyrë. Ma është e vërtetë kjo, i pandehur? Përse nuk e pranuat fotografinë? Po nuk më ngjiste mu, more zotni. Po ti, ti duhet t'i ngjisje atij dhe jo ai ty. E kuptoni, zoti kryetar? Po nuk si nuk e kuptoj. Që ky ka dashur që udhëheqësi i lartë shtetëror. E kuptoj, po. T'i ngjajnë surratit tij. Me leje, zotni kryetar. E kuptoni që është një veprim armiqësor? Po si nuk e kuptoj, nderuar. Jo, me leje, zotni kryetar. Flisni. Si urdhëron. Po pse ta merrja unë fotografinë e udhëheqësit lartë, more zotni kryetar? Kur s'ishte imja? A në qoftë se ligj, atëherë po. Po edhe pse nëse e mora unë fotografinë e këtij udhëheqësit, unë do t'i thojshe shokëve, qe ku jam unë. Para ditë do të fuqesh unë. Pra unë zgolla me morë termen, more zotni kryetar. Pra, ju më në fund i pandehur, e keni pranuar ta merrni atë fotografi? Po i kisha ra paret e kisha pagu more zoti kryetar. Më thoni, zonja dëshmitare, si tha kur e mori fotografinë ky i pandehur? Më foli me nerva. Me nerva, po. Jam marre pashas. Bjere, tha fotografi. Hmm. Jam marre. Bjere, tha të ve një gozhdë në mur, edhe ta var. Bile jo ta var. Ta var! Jam Pa, pa! A ka, a ka, shprehje më armiqësore se sa kjo mor i pandehur. Hmm. Nëse kjo çështje është e qartë plotësisht, çfarë keni për të thënë? Qërnat, me leje zotni kryetar, a mund ma bani një fotografi? Jo, more, që të vini në këtë sallë të kërkoni përsëri fotografinë tuaj, ju. Jo, more, ti me një fotografi tuaj, more zotni kryetar. Çfarë të duhet fotografia ime ty? Po tash po më duhet me shi... Urdhoni. Me shi ballin, po tham, more zotni kryetar. Atëhere, do të qëndroni aty i pandehuri Paulin Preka. Ashtu. Edhe juve, dëshmitarja Zyliha Miloti. Edhe ju. Se kemi edhe materiale të tjera që vërtetojnë bashkëpunimin tuaj të gjatë 30 vjeçar dhe do t'i shikojmë të gjithë së bashku këtu në këtë sallë. Po na hap kanë dosjen. A thu? Mas me. A ka mundësi me ma marrë atë kongën? Unë po aty nuk mund të qëndroj dot. Në rregull, mirë, do do të përshëndesësh grun, e? Jo, jo, grun, jo, jo, kam hallin me përshëndet drejtorin, se ka ardhur edhe drejtori këtu në mbledhje. Këtu në mramje, në mramje. Ku është? Këtu në mramje pra është. A, mirë, mirë, mos u bëni marak. Faleminderit shumë. Veç se një gjë më bën çudi mu. Po. Si ju thonë ju Servil Gjanëm? Ti nuk dukesh as në portret. Hajde pra më në gjithë, lumë goja. Çudi të ke. Kamarier, dy shishe ven kalmet. Tushi, tushi, rrobatushi. Djalë më të mirë se më nana, thashë. E përgjeshë i mrekullueshëm, na bëj nga i kafe. Jo, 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 lëre kafen. Na bëj nga i gotë raki, po me ato gota të mëdha, eh? Do t'i paguaj unë. Ja varet është, po këtu jemi në shtëpi, s'ke nevojë me paguaj. A, në shtëpi, e? Po, jo, jo. E, tash. Po si ere mirë të solli herë, e? E, si të them, unë erdha të fa... Detyra, ka vend para përgjegjësisht të mëdha tjetrin, bëhet ma serioz. Ashtu, po, hapo birë. U, më tha bie, po hapem. Nera kërkon Nerën. Duke parë dje dhe sot konsideratin tuaj të lartë, unë erdha të kërkoj... E kërkon ty, le, e kërkon, hajde, rregullon vetë, është një e përgjegjësi, rregullon. Ja, ja, le, ja, i gotu i deshta. Mare djalë. Jo, jo. Më thuj një herë çfarë kërkon. Unë si të them... Thuje. Unë... Uh, uh, Që më të janë se... Unë du... E po thuje donë, e këta. E, unë dua vajzën tuaj për nuse. Gjithë mos e zgjasim. Si e keni emrin? Urdhno? Emrin. Cen. Cen, cen, durim molli e kam. S'prish punë, mjaftojnë vetëm 2 minuta durim që ta zgjidhim problemin të gjenë fotografinë. Bibe, ma gjen një cen durim mall, domethënë një cen, cen, cen. C, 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 Me C, C. me C. Më fal një minutë, mos se mos e keni rastësisht emrin Cen. Jo, ma ti. Cen, cen, Cen. cen. Jo, jo, se ka Cen, emrin N. që e kanë edhe edhe cuf. Jo, nuk e keni cen. Më gjen një cen aty. Një cen urdhër. Ja, ku keni cen, 441. Urdhëroni shokë dashur, di se bëhet gjithë kjo shumë. Ashtu të. Po jam marë, vëllan, jam marë gjanë, nuk jam unë Po këtu pse marë. nuk je, Po mo? s'jam marë, po ku janë fëmijët, ku janë Ah, po, po, në rregull, na gjen një cen tjetër me fëmijë, bibe. Konstantin vëlla. Si qenë ke bërë kështu? Sikur ki dalë nga varri. Do e di, motër. Dhash fjalën se do të vi për urim për shpinë e re. Erdha. Kapërceva nën male me tulla. Nën gropa me ujë. Nën grumuj me llaç. Shpirti im e din se ç'është. Neshene ta paqa përç. O të sheh, Çfarë kemi? kur të kesh mundësi ti? A thu kishe me m'ndihmu me e shkun atë qylymin e dhomës pritjes? Aman! Jo mos më do tjetër pushk mu. Të më shohin lagja duke shkundur qylymin, thonë ka ba dushi tushin më lësh. Po, ja, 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 ma të ja. Nga që është i rëndë, po të thonë Është e rëndë, po, lodhe çik menen ti, merr atë qylymin, shkepi ata polet, shkundi një nga një, qepi, hajde vështirë. Kushi? Ha, a je në gjendje të rregullt? Diçka. U normalizove? Diçka. Ha, mirë, një gjë. Kur të kesh kohë, me shku tek ajo ferma, ti me na marrë një dy, ja si pipa hardhiesh. Qa duhen ata më? Ti mjellim këtu në balkon. Po për qa? Po, po, kanë mu njerëzit hardhia e po më pjekin në... Po thuja emnin e herë që janë ty i pjek? Po përmenja emnin e herë? Rëndgjata. U, ku, ku për ti? Po s'bohen aranxhotat me rrushmën e me të të hallin. Po po di unë i shkreti. Po di unë i shkreti qysh jam ndarë nga baba që kam vuj gotë raki në gojë, ma i dërë. Edhe një atë ke mangu ti. Ti kështu po pi dhe je gjysë i dejun. Edhe me pi bëhesh taman, ma dhe. Jo gjysë për taman. Që, që, që të hoqa një duhan. Po besa pa më ke pështu. E kam marrë vetin. Po të ose jo atë hanë pa kam unë. E ku ku për ty. Dhe sa mirë bë. Rakinë ma hoqe, duhanin ma ndalove, punët e shpisë m'i lëshove, darkë m'i mësove, gjitha m'i ngarkove. Tash kur dush, qit edhe letrat në shtyllë. E pasi u njohëm me trupën e qytetit të Shkodrës, le të ndjekim materialin e parë, i cili titullohet Ndihmat. Drejtor! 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 Na kopsy ndërmarrjen tonë një veturë e vogël me një italiane në te, edhe një makinë e madhe sa gjysa tonë tarabushit. Italiane ko? Pa! U ty të morë shatë lidin. Se? U ty të morë shatë keqen. Nuk e bëj në erdhi në fohën derë. Vali I e ma thirra te. Pa i te. Ik shpejt. Shpejt. Po, pa kemi thirrë. E, shpejt e ty te. Ma thirr, zëvendës drejtorin. Zëvendës drejtorin. Edhe, edhe Marietën. Edhe Marietën. E Marietën. Ban çmosin ma gjej flamur italian. U kjoft larg. Flamur italian. Pasi? U, u, me të padzon me të ndorë ko partis punës. Me kënë dorë. Me të pa... Ti me flamur pra? Aha. Qa të kishin bo? Kishin myt. Po mirë. Pa se? Pa shi kjo ma gjenji me tri bojna, moj, me tri bojna. Pa pse marrë pasi e kanë italiant me, Me tri bojna, kanë koq bardh jeshil. Sa të bukur e Ne në më ishme një, një gjë, bardh kena bezën në magazin. Pa. Të kuqe po kena se na ka pa mlu e Po, kuqja. ma, ne ma të kuqen mas ma përme. Edhe jeshile. Edhe jeshile. Që, hajde, hajde. Hajde, pse të vaj një flamurur ky? Hajde. O Itali, Itali, po je Itali. Itali, mor, eh? Ma s'fal, Që më fal, ma s'fal, po na vjen një zojë e rëndë nga shoqata puljeze e italianët La Carità di Poveri. E ka emrin ke italiani, a? Jam marrë ma, me qarë E ka emrin shoqata. Vjen me një mud vërbektit të ndërmarrjes tonë. Po shë. Ti italishtën e din. Italisht e s'di veç noshke. Mirë, hajde se di Marieta. Edhe ti mos mu prezento me emrin Refik. Po si? Enrik. Rico Garuso. Jo, mërë drejtor, po sa në rrej emrin unë, po sa muslimani, ashtu unë i muna për Itali, mërë drejtor. Sa Shuajpi, sa Refiku, sa Hasani e bara hatë, mërë drejtor. Po, po. Eh? O, Po, Itali, po, Itali. Që? Aj, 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 Oj, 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 amore, me. Po na vjen një zoj puljeze. Pa? Për me ndihmu të vobektit. Shoqata La Carità di Poveri. U, ti të hongër goja mjallë. Tash ti ti e din italishtën. Unë? Ti me mi nej gojë. Dal vivo, mërë drejtor, Me si për dush. hy sa nej tej, merr për e nej si të unë. Dalle kualle qatë më thushte. Ashtu, hajde. Drejtor, Hajde. Të shmat vobekt se Marietën tonë kishe me thonë. Në gropë të Shkodrës nuk ka, e? Mos më shifni kështu për jashtë. Ja se për mrena ti e rrënume. E ta bosha. Mariet ka komision. Rregull, Mariet ka komision. rregull, rregull, si Ashtu, thush. ti po ti keme përkthy. Urdhër. Sa të vinë ajo, Po. kemi u falë nders, për ndihmën që po na jep. Po, po, tjetër. Ma ne futun kërkesa. Kërkesa tjetë karakter veshmathje, Veshmath. rroba, tesha, gjana që veshen, puc, pantallona, Edhe për ndërmarrjen, drejtor. Qa? Jena për faqe zez, Besa po. po laborator, Besa. po gjomën e për shtëpiat tona. Tamam. Dhe në marrë herë tjetër, tjetër. Një gjë bërje. Urdhër. Në një moment saktum, Pa. i bën kërkesë për një veturë të vogël për nevojet normale. Je, po që po i kushton aso një vetur me katër dyrë për drejtorin Mase, tonë? mase ja kërko me 6 Po, dyrë, me drejtor. 4 dyrë. Me Drejtor! Drejtor! Qa kysh njallë, më? Drejtor! Qa ke? A kanë ardhur ta? A kanë ardhur ta? Ibne është, ibne, nja, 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 nja. S'ka. Hajde, futur komisionet bona kodër, ma shtërim me 300 kohë të monizmit. Ta kena dhe i socialistët. Po ti lënë drejtë që U ti socialistit e njëftoni, ma burri poshtër, se unë jam demokrat, ta shtremu unë bërë. Mas, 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 Jam bërë, jam bërë, sa ka Edhe për Mos bani më mërë shqipia. U, lëne no. Mos bani mërë se po na vjen ajo huja. Shoni më. Po të keni kujdes mërë t'i dalim për para, ta presim me respekt, t'i japim dorën në mërë. Unë për vedi që jap dorën, Se? se kam nëjt. Qa ke? Nëjt! Au! Kjo farë rajzët ka nyt me i dhënë dorën sinjorës italiane. Ti që një la ton jetën me sapun 15 leksh. Se, S'ka pas gjo me ta hek zdralen. Pa ja qel vetë deodorant në sprej, mor idiot. Pse mor kush vjen? Pse nuk e din, e? Jo. Vjen një italiane prej Pulajve. Jo, jo prej Pentorit. A se po rridhat prej shoqata Puljes, mërë zona Puljes, mërë, në Itali. Italiane! Po? Po italianes, unë i jep dorën edhe shpirtin më dorë. Ka dalë, Klement, se pa të putet kërthinza. Ka dalë. Kujdes se! Ajo është. Po, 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 po. Che bella signora drejtor Bardha. Ka sopja pralla. Kjetë një mënë. Benvenuto. Benvenuto nella nostra istituzione. Grazie. Eh, che questi, si me thonë, është il direttore. Salve. Mirë se ju ka pru zoti. Po zhgjelën e bujrum. Cosa vuol dire burlum? Ja, moj signora burlum, ja po. Ashtë si me thonë, një verbi turke. Jo, nuk jam turkun, jam shkodranti. Dakord. È piacere per me per conoscervi e aiutarvi. Qa thot, moj Maria, qa thot? Kam knaqësin, thot si me thonë, që po ju njoh, edhe do t'ju ndihmoj, thot në kolm. Po ti, a italisht je di? Unë krejt italisht fillim e marim. U i këtë di, ko me thonë, mos ka. Ku po gjysa fjalëve italisht janë shqip? Signore Fiku. Zdravo, zdravo. Eh, cosa vuol dire sdralo? Po ti ja zdralo, moj signora, po, si me thonë, evviva in Jugoslavia. Ah, voi siete? Vaj e ufullt, marum krejt. Jugoslavo, eh? Oh, che povero! Noi popolo italiano siamo troppo tristi per cittadini di Sarajevo. E speriamo in Dio per pace in Qa na Sarajevo. bone, more fik fik, zoti qa na bone. Po ne i qanë nimat në Bosnje më duket. Piacere. Qa thot Mariet? Ja, më pëlqeni shumë, thot Refik. Pa më i bashkë kallabek të Po, parashopin. shteru, shteru. Eh, Signor Clementino, un dipendente, si me tha. Ah, piccolo. Piccolo, piccolo. Papa, e Jesus, ευχαριστώ πολύ. Allah, Ala mara borë një shpi me Po, ja gorë me një mu Shkodrën, ja Ballkani. A se bani më? Drejtor, a e ftojmë në zyrë? E kalojmë në zyrë. Signora, andiamo nell'ufficio direttore. Sì, grazie. Prego. Drejtor! Ta bona flamura, s'ka dali bukur? E, e, pa, qa, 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 Flamuri bra? E? Flamuri. A më thema ma baj flamur. Po këtu sa të më blau OKB ja më idiote po. Po unë të ndash një flamur të vogël për tavolinë, një konvencion më. Ja, te, ti per shpirt babs nuk ma ke kallzu masën sa e dal. Ma se dish drejtë në gurdel, ik ma i shkane. A nuk po ma shefa? Po ku ka marrë Ku morë me këtu? Ma fali shoferi italian. Më tha, tu kje fukara, tha po ta fali. E, më tha, vjeni prap. Çfarë peskarnice? Për zot vjen. A shikon Mariet, Mariet. Mërë drejtor. Fillon me nej hap paketa. Unë mërë drejtor, e Ik, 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 ik. Drejtor, Urdhna. ka ardhë një italiane këtu. Mariet. Mariet për këtë Mariet që të mos kuptoj në manipulim, kemi të pas. Bajle. Zoja edhe zotni. Signora e signori. Komisioni i mledhën sot për të shqyrtu me drejt Zotit e me zemën dorë ato të mira që po ne sjell sinjorusha Signorina Carmela Ferrocromi. Pa inteligenta janë të italianët mërë drejtor. E kuptej se ja lype, fill të thajmin. Pra që po ne sjell ka sinjorusha Carmela e Ferrocromi, çka ka ka. Tash ti Mariet na prit si me kujdes, a di? Sa paket ka për mua ty si le? E, signorina, quanti pacchetti per... Otto pacchetti con 50. Grazie. Drejtor ka sjell 8 paketi. Sa më qa oto? Gjasht paket. 8, 8 marë Refik. A tha oto? Po 8 pra Sa? 8, 8 paketi. Ja, ja, drejtor, janë nga 50 kg që mos u mut. A, 50 kg që ka fjalë tjera. Mirë, Mariet, da prit prit me kujdes. Qa kanë mrena ata paketat? Signorina, paketi. Alimenti? Na bot, Fal, fal. na bot. Grazie. Drejtor, paketat mrenë kanë ushqimet ndryshme. Po. Kanë vestiti, veshje, radikalsi. Ita, rëgjikal që i ka për kot. A s'kena ku ajo s'ka marrë dorë. Po po janë për ne gratë, mër drejtor. Italian tonë jetën tonë mas grash. Ja, është më. Mirë, mirë. Tashti, zoja dhe zotni. A jeni dakord ju që një këta 8 paketa Po. T'i shpërndajmë në 16 vetë pa gjysë paketet? Ja, më më qash kënë një. Ja, më në zotni drejtor, ja. Tu kënë se, 4 vetë ka 2 paketë. Me rrugë të parë, kjo sinjorusha na mësoj shpinë. Po. Me rrugë dytë, para hatojmë 4 tjertë, me një mijë Qa thu ti Refi? E para herë që më pëlqen ky mu. Marije, Jo më raft pika i meqen. u Pa vëllë. dini si është puna mër drejtor. Pa i me i das 16 pjesë, i takon me prej pel, e mbas me taku i fel me U drejtor. vendos, marr, u vendos, 4 vetë marrin 8 paketa, rahatohen 4 vetë. Tash ti qonin ko. Do të betoni. Jo, jo, jo. Ulu, ulu. Qona na nevojtor, s'ke nevojti? Betohemi se do t'i ndajmë me urdhësi e me drejtësi se i kupton tana shaka. Betohemi. Betohemi se do t'i ndajmë me urtësi e me drejtësi se i kupton tana shaka. Betohemi. Betohemi. Kjo nuk e tha. Jo. A tha se tha. Po se pa qa babën e tha. Thuj edhe ja, herë. se ke thënë. Thuj edhe herë se vret keq pra vret keq tek ja. Betohem Ashtu. se do t'i ndaj me drejtësi e me urtësi se i kupton tana. Shaka. Cosa vuol dire shaka? Po si me a thonë mër drejtor? Që me thonë Shaka maj thuj shaka maj. E signorina, shaka si me thonë, shaka. No, non capisco. No. Se po. Umore. No, no, no. Prap no. Ridere. Ah, ridere. Drejtor, e hangri. I both mirë. Grazie. Prego. Tashti zoja dhe zotni. Personi që do të propozohet si i vobekt në ndërmarrje jonë, të na përshkruhet gjendja e atij e mjerume. Kush e don fjalën? Me le. Urdhë. Urdhë, urdhë. Hajt, hajt. Shoqe dhe shok. Ja marrë. Sha, sha, sha. Qoqe dhe qok, po, po, qonja. Zonja dhe zotni. Unë jam punoj si vjetër në këtë ndërmarrje. Dhe mos ju duket e çuditshme. Kur unë do t'jap mendimin se ma i lolluni, se ma i vobekti, se ma i këputuni, se ma i dhim, shmi, është zotni drejtori. A dhe je i dhim në shem drejtor. Pse është? Po ja zbërthej. A ka dy djem drejtori? Mos mi përmend. Ai ka në Gjermani tash 3 vjeç. Pash tha për fëmijë. Pa tu pa si fëmija. Një herë në hangër bukë në ditë, e fëmijët mi pas në shtëpia. Marie, na pyet zonjën, a ka pru në fëmijë në paket? Nuk ka pru. S'ka pru. A shef pra që ne nuk jena të zotë të dhurojmë fëmijë zot një drejtorit. Prandaj unë jam i mendimit, që ato dy paketa 50 gramshe, Sa gramshe? kilogramshe, i takojnë zot një drejtorit. Më Fal zot një drejtor se të përmallova po pe hollit e kam. Nuk ta po ta borxh për ke me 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 mbrap. Me, a, a jeni dakord? Pa, Dakord. Dakord, dakord. Dakord, u vendos. Kush e don fjalën tjetër? Gzush drejtor. Faleminderit. Kush Me don? leje, Urdhë. Unë mendoj që në listën e dvo bejtëve të ndërmarrjes tonë, të hynë edhe zotni Refiku. Jeta ti ka qenë jashtëzakonisht e vështirë drejtor. 13 vjet burg. 15. A më falë se ti hangre aty bile. Se mos ka hinë burg për mu. Po të shti për tonë ne ka hikjen. A kanë zanë me, tu vjell magazinën e në të lapit. Pa, pa, ka dash me damtu pushtetin fuqi, më Klemen, si si kupton? Po më i zonjë, po, po ky pushtet që është sot në fuqi, pa ban në rahat sot Qa një. pa bën? Se pa i ne vletër me birë. Qa i ne? Me vlerë, kështë me thanë. Po flas ma. A të preu kushtima. A të preu kushti. Po, po, katër vetë marrin paketë. Mirë, mirë, Klement, ka komision këtu. Shef komisioni është objektiv. Në fund fundit e hedhim vot. Kush a dakord? Ngri dorën. 1 2 3. Aja kundra fiton me shumicë votash, e gëzosh. Tjetri, kush Me a? leje. Unë mendoj se i treti i vobek E, Ha, i ndërmarrjes tonë me konsensus. është Marieta. Ha, ha. Marieta ka më të madhe në bobeksi si mund të ketë trupi njeriu. Kësaj nuk i fali Zoti e vlot. Se dhe unë burg drejtore s'ka pasë. me përfundu. Po kja ka prehnin e thot e ziu në shtarën më Po drejtor. ke fundin e fik ma gjatë me folë sa e sytë në bolli ka. Drejtor, Që, që lutem. Drejtor! Ça don ma lumja? Pa shpirtin e babës mos më harro mu se kam 7 fëmijë te shpia. Po ti je si ma lumja, maj, po ti ke 7 dranofila, maj, po ti me kënu 7 herë në ditë, maj, me që po shoh vërfni këtu, nuk a fjala materies, maj, Pa marrë drejtor. vërfni morale, maj, këtu. Pa marrë drejtor, pa çfarë morale, marrë drejtor e dun, 3 herë në ditë me hangër ata 7 fëmijë. Mos e maj, sa hanë me pa që mbora dje pa, hajt, hajt. Drejtor, a hedhim Marjetën? Ku për drejtorit, A hedhim në votë, në votë. S'ka nevojë, Marjeta fiton a priori, edhe një gjëri djem. S'kena ma kapre, ma sa përshkruni, ma se na shkatërru shpjetë. Tash ti kam propozimin e katërt e kam unë. Urdhon. Unë mendoj që i objekti i katërt jetë Klement. Luke, Luke, drejtor. Ja, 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 Klementi! Bravo. Pse tham Klementi? Se Klementi me të vërtet komunist ka qenë, po 3-4 vjet ka marrë qafë ndërmarrje, s'ka marrë. Allah, që ka dashur më tjetër. Ashtu e majtë kioskën me disa ndihma që ja bjen e shoqja prej Greqijet. Atje shkon e punën morë, gjatën a shoqja në për Greqista. Që kur bën e vjen kakavis, ka pse i del përpara. Se kam njoft. Pse e mirë Klementa? E rrënume, e shkatrume krejt, e marume. Në fund, në fundit, unë jam drejtor, unë përdori vetëm këto. O ti ban leshin këtu mor. Qa baj? Lishin! Ligjin! Ha, U vendos, u vendos. Tashti, Marjet, na e pyet sinjorushën, si ju duk se e dau komisioni. E keni qelbur. Që dhe me thonë shqip kja qelbur? Jo kjo mo shqip se pa thot s'ka. Drejtor! Drejtor! E ka rrethu ndërmarrjen katër burra me mjet me automatik. Kërkojnë ty. Dele, dele. Deli me ti, sinjorush, qanë ata? Mos u shqetësoni fare. Janë punëtorët e shoqatës që shoqnojnë mallin. Se unë mendova se po i ndani këto ndihma me drejtësi e me ndershmëri, se i ka kuptu tana kja shaka. Përkthe, Mariet, përkthe. Pas pa ka nevojë hiç. Po pse po i ndani ju ndërmjet vedit? S'ma mori. Dhe s'ka nevojë se më kallzon Lukja mu ku i kam java. Ha! Mariet, hiqe dorën më se më ke kokë keq. A dora jeme, a dora jeme. Hajde, Luke! Luke, Luke! Mirë mbrama të nderuar shikues. Po fillojmë edicionin e lajmeve humoristike të javës. Këto ishin rezultatet përfundimtare të votimit për aprovimin e projekt kushtetutës. Vazhdojmë me një ngjarje të rëndësishme artistike. Këtë javë redaksia jonë në bashkëpunim me revistën Hosteni hap konkursin e madh kombëtar të pavarur Miss Politika 94. Në të do të marrin pjesë personalitetet më të shquara të kësaj fushe dhe fillimisht sipas traditës do t'ju njohim me 5 konkurrentet e parë. T'i ndjekim. Korça, qyteti i kulturës. Djepi i lëvizjes shqiptare të kohës së re, ndriçon kalendarin patriotik të ngjarjeve dhe datave të atdheut tonë. Me Korçën është e lidhur shkolla e parë shqipe dhe mitingu i madh i shkronjave në fillim të shekullit tonë. E nderojnë Shqipërinë emrat e patriotëve dhe luftëtarëve të lirisë si Naum Veqilharxhi, Themistokli Gërmenji, Mihal Grameno, përmendoret e të cilëve nën kujdesin e pushtetit nuk dihet se ku janë fshehur. Natyrisht, për të mos i zbuluar armiku. Edhe emrat e periudhës së socializmit si Aleko Prodani, Pandi Raidhi, Dhorka e Dhimitër Orgocka, Marko Bitraku, Guri Koço e tjerë, nderojnë jo vetëm Korçën, por edhe fshatrat përreth. Korça ka patur nderin të ketë deputetë të dëgjuar që nga Noli e deri tek Selami, si dhe ministra të shkarkuar e të sapoemëruar në qeverinë demokratike. Në vitet 30, Korça ka qenë qytet me tregti të lulëzuar dhe urbanistikë bashkëkohore, me gjelbërim dhe lulishte, me vepra të shumta arti dhe parqe të bukura, të cilat do të mbeten në kujtesën e çdo korçari. I famshmi Vangjush Miho, me penelin e tij ka përjetësuar kalldrëmet e rrugicat e Korçës, të cilat sot, me rregullimet që u janë bërë duke u hequr gurët e duke u shtuar gropat, kanë mbetur vetëm relike të shtrenjta. Sot, pazarin e njohur korçar, vërtet nuk e gjen më. Po gjurmët e tij mund t'i kërkosh në parlamentin shqiptar. Kënga e njohur korçare në mes të natës në qetësi, është mjaft aktuale sot, kur kjo qetësi qartësohet dhe garantohet me fikjen e dritave, duke krijuar një pamje romantike dhe lehtësi kalimi për refugjatët që kapërcejnë kufirin. Ndërsa kënga tjetër, A kanë ujë ata burime, na sjell atmosferën e gjymave dhe të kovave për të mbushur ujë në katet e para të pallateve pesëkatëshe. Korça e karnavaleve, e cila s'ka asnjë lidhje me politikanët e sotëm, Korça e serenatave të mirënjohura na vjen sonte këtu për të na bërë me vete me humorin, këngën dhe kulturën e saj. Aleko Prodani! Hiqe maskën Aleko Prodani të zurëm. Këtu ka tradhti burra. Ajde Aleko Prodani se të zumë më në fund. Këtu ka tradhti burra. Hip në skenë! Hiqi maskat dhe qëndro aty të shikosh materialet që kemi nxjerrë për ty nga arkivi ynë. Të tjerët përjashta. Thua ti po ç'të lu? Ju lutem porositni se po më presin klientët. Pse kështu kërkoj porosit? Ç'frymë? Në të Në ç'frymë? E ju lutem, po nuk mundem kështu. Nuk mundem, po shko gjetkë. Si dëshironi shok, po kudo që të shkoni, Kamarierët si unë do t'i gjeni. Ja do ta gjej një siç dua vetë, ja bëj puf këtë. Ik mor zhdoku. Dër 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 dër. Llafazan. E gjeta, po ti e bota. Sill më ç'duash. U ngopa, ngopa, nuk kam nevojë. Kjo jetë me dashuri. Qetësi se po këndon shoku drejtor. Ua zë të bukur paske drejtor. Hiç të kërë. Si të vegjël, më më Sa e bërështe kjo jetë me dashuri. Ti ai fotografi një kujtim nga ekskursioni. Gati, gati, gati. Po, bukur, qesh, qesh, qesh. Ja edhe një tjetër, edhe një tjetër, edhe një tjetër. Jo, ja dhe një këtu se ka histori të bukur. Mblidhu, mblidhu këtu, mblidhu, mblidhu. Gati? Po? Ja me shëndet. Ja edhe një pozë tjetër. Hajde tjetër. Gati? Ja, ja, ja. Qesh, Nesti, Nesti. Me shëndet. Dhe tani jam me Oh. Ço. Mirë, ço. Mirë vetë? Mirë, sa ora do ta mbyll lokalin. Ta më shok si të dalë shumë qytetit parojt. Me shëndet. Mirë, më shokon të shpejt. Të lutem shumë si. Po unë mbrëm. Me pjatën përpara. Se kisha mbaruar, si më the? Ngrihu, shok. Ngrihu se të mbyll lokalin. Ec. Ik të truaj djalishti. Ec. Ja t'i thuash, e ti ish në zyrë, po të s'bona, e që lisë. Po mirë më t'jap unë nja 30-35, a t'i pranon më vlla, s'dihet, si të prejtë, ku dihet? T'ja jap apo jo? Kush e di që? Ha? Çfarë më? Të gjë? Jo. S'foli? S'fola më vlla. Si më foli? Jo. Ah, erdhi. S'ka njeri. Ama s'ka njeri. Pyete kur do vijë. Po pyete më kur do vijë. Kur do vijë, kujt i them, s'ka njeri. Po kujt i do ku ka njeri, fare, asgjë. Mirë. Mirë. Ha, dini gjë? Dini gjë, thot vajza. E po ku dim gjë? Ha, po ne po ta dinim. S'rrinim. Po, po, po. Moj, vajzë dëgjo, unë jam në pension. Pilo! Çfarë tha? Oh, Çfarë tha? Jo, s'jam pilo, po çfarë? Si thash? Ty, ty pilo. Po ty pilo, ty pilo, kush është pilo? Unë jam pilo. Po hyra. Çdo gjë të më ndodh, jepjani këtë pusull gruas. Mirë. Amanet fëmijët. Mos qaj, budalla. Nuk qajnë trima. Gruan më puthni fort. E kam merak vetë. Jo ti. Jo ti, jo. Kjo zonja le Mos ki merak, Pilo. Erdhëm për tapinë në Shefqet. Jo, jo. Jo dhe... Jo! Po të qeshin sytë. Tashti do shkoj gjatë pranë gruas dhe fëmijëve. Eri, zonja! Çfarë tha? Zonja. Zonja. O, po, po. Dëgjo, zëre se jura do i. Jo me ti. Jo me ti, ka ti me ky është ka. Po dëgjo, çe bëra krahun? Jepi një krah. Po ku kam krahun unë? E ma lere, lere, se i bëj dhe kështu s'ka gjë. Mirë kam, më mirë i ke. Shumë mirë jam. Po ja, djali, dashuron me vjehrrën tuaj. Djali, dashuron me, me vajzën tuaj. Me vajzën time djem, nuk e turp. Vajza ime s'është për të martuar. E di me kë bisedon. Ku ka ardhur? Në të sërë, si që kërën, të marrësh vajzë, për deri të, të të është. Urdhëroni, zonje? Si e keni problemin? Po ja, djali im, dashuron me vajzën tuaj, prandaj dhe unë kam ardhur. Po, ma ka thënë vajza, që dashuron djalin Sa tuaj. mirë, Shumë sa po dashuria s'ndalohet, jemi demokraci, të dashurojmë, pastaj të martojmë, pas të celebrojmë të gjitha të mirat, po të dashurojmë. hajr na qoftë. Na sa të dashuria. Faleminderit Dhe dashuria është. Dashuria është që e madhe. Po dhe unë sa vllaçkë. Po më djalin kam. Po, po, je, vajzë, pse më I treti! Ty i tre- i treti. Kush është i treti? Ku di unë? Kush është i treti? Jo, i treti. 1 2 3. Ah, 1, 2, 3. Unë jam? Më hyrë. E më ç'ke kështu? Sa but sa budallë që jemi edhe ne, ha? Po i shokut tonë është. Ne e ngjitëm deri aty. Po, ne- Pse mos hym? Ama se s'ka ndonjë gjë, e ma mbledh veten, çfarë ke, ha? Ah, veç marrë shokun dhe. Ma veç Çfarë bën aty? Çfarë bën ti? Kush këto s'ka parë që ti është? Ini me në mësit vetë. Ti i treti thash. Dëgjoni. Në pyes me nënja për mua, do t'i thoni që u martua. Po nuk pyes se kush është nuse dreqi. Nuk di gjë unë, edhe e di udhëheq. Apo. Ku je Mërgenci? Po si je Mërgenci? Mirë. Po si të ka vllai Mërgenci? Shumë mirë. Ku je? S'të kam parë, ku je zhdukur? Gjash muaj në Greqi, tani erdha për punë Po ti të shkosh, që këto asistenca, po jemi shok, kemi qenë shok, do mbetemi shok, asistenca s'ka, do futesh në punë, punë ta rregulloj. Keci, keci, që në ta. Ç'i bën gjakit ashtu? Ç'i bën gjakit ashtu? Gjakit ta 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 kam dhënë nga ndihma, kam marrë ndihma, i kam shitur ndihmat, ta kam dhënë ty. I gjakit. Xhaketën, xhaketën, që për xhaketën më thanë. Po vere për xhaketën, pse xhaketën? Kush të tha të xhaketën, ver xhaketën. Po ti më the hiqe xhaketën. Ver për xhaketën i ftohtë këtu për keqin dashur, po si e xhaketën, ver për xhaketën. Për punë po po sa më ka marrë malli, po po ç'asistencë. Shok e xhaketën. Për punë asistencë, po si do me po ç'asistencë. Çfarë ka këtu? Nxirr xhaketën. Nxirr xhaketën. Varem peron. Yes. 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 Më mbajti xhaketën. Po kishte gjë brenda? 200.000 drakmi. Mos e do hap dyqan këtë muaj t'i mbajti. Eh? Eh? U, eh, eh? Ç'do këtu ti? Përse ke ardhur? Çfarë kam me qëllim? Je çfarë kam? Çfarë kam? Për kokë të babit, nuk kam asnjë qëllim. Për zotin, fal. Unë erdha, kam isha studente, mbarova fakultetin e Po ç'do ti kam? Të ta bëj spital, të i maternitet, të jap ilaçe, gjej vetë, se i ka bërë. Gjej vetë, gjej vetë. Pse keni ardhur me gocë, he? Unë erdha, kam mbaruar fakultetin e mjekësisë, ja, isha studente. Po e di unë ti je nxënësja e shkëlqyer me dhjeta, po dhe spitali do ngrejmë, ilaçe do t'ju japim, popullin ta shërojmë, se kështu duhet. Ha moj vajzë, moj po nuk. Jashtë! Ja emri, dakord. Kush je ti? Nga vjen? Bravo! Ç'qëllim e ke? Jashtë! Kush ta ka dhënë ty këtë karrige? Ne ta kemi dhënë. Po qetësomë të Po ne ta heqim. Qetësomë. Ne! E shikon? Ne ta japim prapë, ne. Ashtu po të ma jepni. Po. Jam studente dhjetorit unë. Çfarë bëje zotrote kur ne hymë në grevë urisë? Rrije ti! Oh! Shikoje televizor Po zotrote. jo me të keqe gjaxhi, jo. Po ne! Ulu! Karike Ne! Karike! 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 Jo! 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 Jashtë! Ik të më mori karikën! Jashtë! Ti i pari! I pari! Oui. se unë jam refugjat atje. Ku je refugjat? Në Itali. Ravena. Ravena? Po pse po të në italian? Po pse po të pse targa tuaja? Po atje banoj. Po, po, ja, shiko, ja flasim kështu, po të ishe tani, të kishte kapur policia italiane. Ja, do të vet, pa kështu që po tani. Ka ligje, ka ligje tjera. Do gjë kështu është ndarë. Ma le Flora, pa e zotin, e, është kështu, ka kaluar dhe dita fat. Si jeni? Shikojnë dokumentot rregull. Si dukeni? Ç'kemi? Si jeni? Mirë jeni? Ç'kemi ju? Si dukeni? Mirë jeni? Jam shumë mirë, jam Po çka ke pastaj? Rregull të dokumentet. Po çka ke më, çka ke tani? Çka ke më tani? Shko me makinë. Po në më rregull është e fut ka tani. Me kalamajti. Me kalamash. Ashtu duam ne, ha? Kush ka me shpejtësi? Na shtyve me. Na shtyve që jam nga 50. Dhe në policë këtu, as këni frikë. Qa më, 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 na shtyve për qikë. Qa, qa, qa më falë, për qa më falë, për qa më falë. Qa sa njëri, si janë, na shtyve. Si janë, dokumentin. Si janë. Sikur e mi pulën e. Do më ta. Tani me ju kryem detyrën. Ne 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 në rregull. Mund të shkoni zonjë. Pse nxeheni kot? Në rregull, shkoni zonjë. Lutem, në qoftë Zonjë mund të shkoni zonjë. Me me nga vash të ruash kokën tënde. Kokën time. Edhe unë kokën time kam i kapele. Në rregull. Se po të makina? E morëm dje dhe në plasën më vë, se në atë të me defekt, dje e blem. Ku që more? Morëm njërit në Durrës. E more apo e vodhe? Po? E more apo e vodhe? Po qa të bëj ore? Zoti, makinën e ke pa targë. Ta futi Durrësit do ta fus dhe i Fierit. Sa ta futi Durrësit? 5.000 do ta fus 15.000. Ishe me shpejtësi. Ishe me shpejtësi. Ishe me shpejtësi. Vetëm gjysmë bire tani që kam qenë rabuk. Gjysmë bire? Po, ke pirë. Ku, ke pirë? Po pse? Pse të pish? Pse të pish? Gjysmë bire. Pse të pish ti? Pse të pish gjysmë bire ti? He? Dakor, Kjo tregon, ke pirë gjysëm apo ke pirë një apo ke pirë shtatë? Sa ke pirë? Unë kam pirë dy gota birrë. Po ti the një gotë tani. Ti the një gotë tani. Shiko. Sa ke pirë? Sa ke pirë? Unë? Ne. Dy gota po të. Raki, ke pirë raki? Jo, dek në vajza po të. Fry. Fry. Ha, fry. Fry. Vje kokën, vje kokën. Ha, ashtu, ashtu. Fry. Nuk e njoh fare më. Ja, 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 pulsa, të është e pare, shikon. Ke pirë E shikon. Nga për gjithë. Po s'kam pirë më shtë. Ashtu, 5000 lekë gjobë. Ti po do të pjetë që Sokrat Tegu. Do të sjellim përpara jush përsëri trupën e estradës së qytetit të Shkodrës. Për çfarë bëhet fjalë? Le të ndjekim bashkë materialin. E zotni, a kemi idenë zotni? Po shkryte ku i ke, mos na përmend fjalën ide, se me ide e me ideal jena oj. Më fal se nuk dita m'u shpreh. A din gja, ku mund drejtohem me firmos një licencë tregtie? Për vete ti? Pa, pa, për vete kam. Ragip e paske emnin, e? Po. Se tregtia don mërshmëni, tregtia don atenti? Me të thanë të drejtën, poshtërsina s'kam ba kurrë. E kapsi kupsi s'kam ba kurrë. Po, Kështu që i ndershëm jam. Ragip, që po i bjen këtij popull, më Ragip? Çfarë mallnash? Pa kështu mos si gjithë tjerë. Do ta filloj me çimça keza dhe lavatriçe. Mulla torta dhe frigorifera. Do të bi gozhda edhe majetofona. Do të bi edhe farë kungullit. Edhe farë kungullit? Po. U që po u rrit ka standardi n'qytet më Ragip. Një Ragip. Përna. E, 150.000 lekë vogla se po ta kryun të punë ty. Ti nisu fillën bank e paguj kuintancën. Kuintancën e kam pagu se unë jam i rregullt. Ah, të dhe shumë mirë. Dhe jep edhe 50.000 lekë, por se s'kryet puna pa pare. Po, po që me të dhënë 50.000 lekë? Po të edhe mu bon tregtar. Po tregtar të mu bon. Po tregtar me morë s'bohesh bërë? Ja, a je shkodran? Po shkodran jam. Po ti e din notin më Po notin e di, më e di, pa ja një firmë është, një firmë e shkreta. Po ti, sa sahati? A s'ke ora? Ja, nuk kam sahat. Urdhno, e gëzosh, ma rregullo këtë. E, na psi ka parë, ma dhe na ta bërë rregullohen. Hajt, ishalla po më hec marë biznesi. Boni më heci marë biznesi, jo t'ju ngrim sharpa gjithëve. E, e boni. E boni? E gëzosh. I dhish lezetin, sahati hajrit dy palëve, tha. Sahatin e mbajti ai, sahati mirë, tha, është kanë ka. E gëzosh, e gëzosh. Dëgja, ke edhe i sahat kështu, edhe, edhe i vulë tjetër i to. Edhe i vulë, Faleminderit shumë prej te. Ty s'ka ka asnjë njeri? Ko e nisi, çuni? U, noqja! U, noqja! Po si e moj noqja? E je mirë? Mirë të faleminderit. Edhe po më thu, çuni, unë me licencë tregtie të në xhep më. Oh, horë dhe roftë edhe tregtia që po bi ka mi ty, noqja. Je pa dash kamera mi ty, noqe. Jo, më në mi mos po bjen se po i bje pika gjënën për. E qa pate ti me noqen tënde? Unë deshta me firmos një licencë tregtie. A kej me vedi, po? Ke moj? Si ke më licencën më? Ha, po me noqe që se kam licencën. Hajde se ta ve unë noqe. Ke moj? Po ti numrin e protokollit po. Hej, dreq, po ti sa shpejt pas ke fillu me harru moj noqe. Tregti moj noqe, tregti. Edhe i thu vedi tregtar? Po, ma, ma firmos noqe ta mos, ma firmos. Pa shikja, a mund është me firmos për shpejt? A mund e mon? Po munden këta moj noqe? Me i 5.000 lekë një të rregullohet gjithçka? Mos mi përmend noqe atë, se më kam dorë krejt pa pare sot. Zotni pa pare? Po i firmoj noqe? Pa di si thot tregtia noqe? Qa thot më noqe? A po merret lash? E di? Në rregull, në rregull. Unë pata me çu edhe te shefi, po ato nerva. Pse më është me nerva? Po se nuk ka faj noqe. Pse? Po goj në vjen punë, mërdhiti. I ka premtu një një gjakovin me push, njështu si puna kësaj tamës. Po? Një pas ja ka pru maj noqe. Po, si të hajnë fjalën maj noqe. Të hajnë mërë se kanë për kur gjo. Noqe, a thu i bjen kjo maj noqe? Po si si bjen maj noqe kjo? E? Po si si bjen? Hajt e gëzof. E? E gëzof. Mos i bjen e madhe. Po ti hajt e burë, ma. Po e të veshin një 78 gjupa në nte, një 2-3 shtata leshit, pa i bukuri. Po se ka po në ëmër, maj noqe i këtë, ma shnrite shefin noqe. Shike noqe, firma qypit e shti, e? Firma qypi jena. Hajde vaj noqe, hajde, ku të shohin televizor. Vraponi tek firma qypi. Tregton mallra me shumicë me pakicë. Ja me pakicë, noqe. Ajo, e? Vetëm me shumicë, jena firmë e forta. Të prift zoti mor. Po të ka lezet shpirti kësi bobash me u ba tregtar. Qe noqe? Faleminderit. Të prift mor. Një shat mirë. Noqe? Urna. Mos na harra, e? Një të na kene në ditë. Shikjo, keme shku te zyrti. Po. Ashtë një bjonde simpatike. Rob zotit, një sahat ban me qitë fjalën. Miru pafshim, noqe? Faleminderit. Noqe, rruga e parë është e juja. Është i mua din vetë, noqe, miru pafshim. Ku po shkon më ti djalë? Kanë plas sytë e ballit a? Qa kujton ti se ruj dele të këtua? Shtë më hajt! Ta ma në rob zotit keka. E që tha noqja, që kemi hek tha me ja zjarri fjale, e, Urdhë, unë deshta me firmos një licencë tregtie. Pse mërë, po qa jeti? Tregtar. Ti tregtar? Po. Kjoft le. Ti noj tregtaruc, mund, mund t'jesh? Po ti tregtia, po tregtia dën, në, dën. Pa dhe unë pa ime, lyhita që kam me dalë për dalë, që kam me dalë ashtu. Hajt, urdhë, Tashti, te ky shefi jot, Pa? me firmos një licencë tregtie. E, që qarë. Që ka? Po që po më dhimesh? A ka dek shefi Po jot? sa i po fakti me keni? Se maj, ka deka? Mo, keq? Që ka nomi? Nuk është këtu hiq? Ku është? Ka shku me mësu notin. Shefi me mësu notin? Po. Po ja 60 vjeç mi? Po, e që të më thonë? Edhe shkodrani vjetër. Po shkodrani vjetër, po ka punu tonë jetën e vetë në për shkrepa, në për male, në për malcina, e? Po. Të shkor këtu, po jo do në vende i punës me mësu notin. Se dhe me këti din në të? Unë notin i dive se lek mos më lyp. Uuu, po ke po fyn ti mërë? Po kush lypi gjatë? Se puna notit. Mu në partia 4.000 lek të reja në muj, e ti më përmen mu lek, del jashtë. Marsh jashtë, shpejt, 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 shpejt. Ma së dze, se për rregullon edhe bashkë. Qa po bën? Unë po shdeshem. Prit sa të mbylli derën. Mbylli derën. Po puna tregtia. Urna. Hajde të shti. Urna. Pa ti firmose më i burnesh, firmose. Firmose. Po sa të vion për Bullgarie që sa s'fu di. Oh, apo s'ka Bullgaria deodoranta. U, deodoranta, the. Trafum na thuj. Trafum. Fëzona. E këpuc me taka. Blugjincat gumu. Sa firmën e gjatë e paske më i zote. Urna, e gëzosh? Faleminderit. Edhe na ke ke kokra. E, e, e zotnis ndoshta. Si urna, e zotnis, urna. Faleminderit shumë për te. Aj, shumë faleminderit. Del. Veç ti ke me shku një tu edhe me vu një firmë edhe çdo gjë merr fund. Faleminderit shumë. Një shat mirë. Mirë u pash. Ja bëj hallall. Inshallah po më hec marë biznesi, se ju thashë, një shalpa. Këta zotni. E marrë, kërmanesh. A të kanë plaçkit, a? Plaçkit? Po. Kush të plaçkit sot mor zotni? Po unë jam ba kështu se du mu ba zotni, du mu ba tregtar. Tregtar, lakuriq. Pa du mi fillu tregtin prej fillimit, prej as. Ku ke hallin? Me ma firmos me fillu punën. A, a, ke mësu notin në i... Mos ma përmend tashti notin se pa të rregulloj edhe ty. Erdha. Shkoj sa rregulloj, s'ma qelon gja për rregullim. I që me kujdes, mos të shlysh. Ti kam palos, ti kam ba gati. Ti kam ba gati. Se edhe licencën, tu prift të marë, po të liroj edhe kokën. Ua kam harru mos e gëzosh ai. E të baftë të marë, e me shnet e me të mira. Ka dalë herë, ti që ke do me u ba tregtar. A ke hap dyqan kum? Ja dyqan s'kam hap hala, ve se prit të zot rrezikut. Bë me m'dalë edhe i firmë tjetër, a dyqani hapet vetë për zotin.